dhe president duke shëmarëve në luaj me ambasadorën një rikim është përmirësuar, duke krasuar me një vitë më parë. Ku shë bërë ja apë një parë nda jo? Nuk shikoj asi problem në këtë drejtim, përveç forcimit në teshën, bashkëpunimit gjithë, kundër jo vetëm trafikut që në njërzore, që është i problem të për serios, edhe që vëndujnë e përjeton shumë, për shkak të numrit në rritje të largimit të qytetarëve tanë, sidomos të trinjve, për fat keq të fëmijëve dhe të fëmijëve të pashoqëruar nga prindërit, të cilët bien shpesh pre e trafikantëve ndërkombëtar e shfrytëzimit prej tyre, çka është një pasojë e madhe për gjithë shoqërinë tonë, sepse jo vetëm shkatron fëmijë, shkatron të rinj, shkatron familje të ardhshme, por njëkohësisht edhe shteron shumë për energjive më të mira të këti vëndi për zhvillim. Dhe lufta kundër gjitha llojeve trafiqe do të jetë një prioritet për të gjithë ne këtu, për qeverinë në radhë parë, për opozitën dhe parlamentin, e cila duhet të rrisë rolin e saj kontrollues, padyshim bashkëpunime me partnerët tanë ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, pasi ne dimë që trafikimi është një krim ndërkombëtar, ku trafikantë nga vende ndryshme organizohen në mënyrë perfekte, realizojnë fitime kolosale dhe ata nuk mundet të ballafaqohen ndryshe përveçse përmes një bashkëpunimi shumë herë më të fortë midis shteteve, midis organizatave ndërkombëtare, duke mbështetur sidomos shoqërinë civile. Dhe unë jam shumë krenar që ne kemi një shoqëri civile shumë aktive në luftën kundër trafikimit për të mbrojtur viktimat e këtij trafikimi, për të dhënë zë atyre, për t'i dëgjuar, për t'i rintegruar, dhe duhet t'i mbështesim akoma më shumë edhe me mbështetje financiare, logjistike, pasi në këtë mënyrë ne mund të rintegrojmë në shoqërinë tonë vlerat jashtëzakonshme njerëzore. Zoti president, një çështje aktuale është zgjedhja e pasuesit tuaj. Ditën e hënë është raundi i tretë i zgjedhjes presidenti. Dy raundet e para janë ndjekur pas një kandidat. Është mundësia e fundit ku opozita dhe pozitat zgjedhin një emër konsensual. Ju keni një apel për qeverinë, për majorancën dhe për opozitën? Më besoj se parlamenti di detyrimet e tij dhe do të përmbushi me përgjegjësi maksimale brenda kohës durë të detyrim kushtetues. Për të zgjedhur një president me 84 vota, siç u zgjodhët ju 5 vite më parë. Mos i ul 3 vota me 87, me gjithatë nuk është kjo më e rëndësishme. Unë besoj se parlamenti do të bëj punën e ti, edhe unë do vazhdoj të bëj punë time me shumë përkushtim deri në 24 korrik. Zoti Meta, tashmë që në krye të Partisë Demokratike është rizgjedhur zoti Berisha dhe ju pas 24 korrikut keni parlamentuar që do kthehen në jetën aktive politike. Do mendoni që do ketë një opozitë më të fortë ndaj qeverisë së Tiranës? Mendoj se opozita më e mirë ndaj gjithë janë shqiptarët e ndershëm. Ata thjesht kanë nevojë për të bashkuar dhe për të çuar përpara vendit. Faleminderit.